Downhill-i është një sport ku unë gjej veten. Natyra është ajo që e bën të sport akoma dhe më të bukur. Të ecësh me biçikletë mes pemëve dhe të zbulosh gjatë gjithkohës shtigje të ndryshme është fantastike. Adrenalina shkon në nivelet maksimale dhe kur je sipër biçikletës nuk mendon asgjë tjetër përveç shtegut që do ndjekësh dhe zhurmat e gjethëve të tokës apo frenave të biçikletës. Hajde pra. Downhill-i si sport për herë të parë kam filluar në 2015-ën, bashkë me ata dy atje. Dhe si fillim me biçikletat tona, para se të merrnim këto lloj biçikletash, me biçikletat tona me qera që ishin, zbristim kodra të ndryshme, liçenit ose lapidari, kodrat e Saukut, rrethet e Tiranës. Has shumë vështirësi me këtë biçikletë, sepse amortizatorët nuk i punojnë, aksi nuk i punon, bucelat të dyja nuk i punojnë gjithashtu. Në momentin që shikoja të gjithë garuesit që kishin biçikletat e përshtatshme, ndihesha shumë e mënjanuar, sepse duken sikur unë nuk isha në nivelin e tyre dhe nga kjo unë vendosa që të filloja një punë të përkohshme në call center, sepse ishte të paktën në moshën 16 vjeçare është e vetmja punë që unë mund të bëj. Për të mbledhur sado pak lekë dhe për të blenë një biçikletë tillë. Isha e detyruar të punoja sepse prindërit asnjëherë nuk më kanë mbështetur për pasionin që un kam për biçikletën dhe natyrisht që s'mund të harxhonin 1000 euro për të më plotësuar më dëshirën. Puna në call center ka qenë një nga punët më të lodhshme për mua sepse më merrte gjithë ditën dhe koha e lirë mbetur ishte vetëm darka ku un duhet të shtrihesha, të pushoja dhe të bëhesha gati për ditën e nesërme në shkollë. Ka qenë shumë e vështirë sepse në atë periudhë dërash edhe nga mësimet, nuk më dilte koha fare të mësoja, të bëja gjumë të plot, apo të kisha pak kohë timen të lirë dhe të dilja të pija ndonjë kafe me shoqërinë. Bën prit. Si ka mundësi ta mëson? Ti të ngjitesh tani 1 orë. Deri në majt mali ti qish me biçikletë 45 minuta. 45 minuta ta zbresësh për shumë për 3 minuta. Ma jep do të përgjigjen të djalit, ma jep do të. Po ti s'bën do normalisht, nuk e di plak. Jo, pyetja është, a ja vlen mundimin? Ja vlen mundimin, ja vlen, ja vlen shumë po. Do të thonë, një po e madhe për jo, Piro ka mbajt 2 javë nga të qafore këtu. Unë kam mbajt 3 ditë. Po, po. 3 ditë po kam mbajt. 3 ditë me dorë të korrizi. Me prindërit në fakt ka qenë gjatë gjithkohës një luftë. Një nga historitë të cilën do e mbaj mend shumë gjatë është dita kur duhet të garoja në Puk. Atje duhet të qëndronim 3 ditë dhe gara zhvilloi në malin e krabit, i cili ishte 1600 metra. Në momentin që e morëm vesh u çmendëm, po se do vija nga mali. Jo nuk do shkosh, se atje ka vetëm çuna, jo është e rrezikshme për ty, janë shumë kilometra, ju nuk ke për të shkuar sepse kshu themi ne dhe pik. Kshu ishte vendosur. Kam luftuar një javë rresht për t'ia mbushur mendjen me motive nga më të ndryshmet, por ata gjithsesi kishin vendosur që të mos më linin. Një ditë para se të nisëshim, mendova të flisja me ta sinqerisht dhe t'ua bëja të qartë se ishte pasioni im dhe duhet ta ndjek pavarësisht se jam femër. Kjo gjë nuk duhet të më ndaloj dhe nuk duhet të ndikoj as pak. Në fakt, funksionoi. Vendosën të më linin dhe shkova atje dhe përfundova garën me sukses. Kur ktheva në shtëpi me medalje, u ndjen shumë krenar për mua. Më bën ato lavdet, bravo, zemra mamit, por të nesër me nisi gjithë shka nga e para, gjithmonë duke e mbushur mendjen për çdo garë.